Sot, moderatorja Klea Huta feston 27 vjetorin e lindjes dhe kjo është ditë lindja e parë që e ka gjetur atë nën. Në rrjetet sociale nuk ka munguar urimi partnerit të saj të jetës, Elgitit, i cili shkruante fjalet më të ëmbla krah pozës së bashku. Gëzuar ditë lindje në grua dhe mami më e mrekullueshme në botë, të duam unë dhe Kridi, ishin fjalet e tij. Këtë ditë speciale, Klea mendoi t'i bëjë edhe një dhuratë të këndshme ndjekësve të saj. Moderatorja ka publikuar pak minuta më parë tre fotot më të ëmbla dhe më domethënëse të jetës së saj, në kohën kur ishte çift me Elgitin, kur u martuan dhe kur u bën prindër të Krid. Jeta jon në tre foto, që mund t'i kërkoja Zotit më shumë, shkruhet në videon në të cilën Klea ka shpërndarë.